Kryetaria AK-s Ramush Haradinaj me rastin e përvjetorit të rënjes së Haxhi Zekës së Shaban Pollushës tha se ata ishin frymëzim për shqiptarët e veçanërisht për brezin e UQK-s. Në rrjetin social Facebook Haradinaj ka shkruar se përgjithmonë do të kujtohen përpjekjet e të rënve për emancipim kombëtar e për çlirim nga pushtuesit. Përpjekja dhe heroizmi i tyre mbetet gjithmonë motivim për ne, për atë dheun e fortë e të sigurt. Lavdi, shkroi Haradinaj në Facebook.